është kënaqësi për mua që jam këtu sot me ju. Më lejoni të them 3 gjëra kryesore. Së pari, sa i takon metodologjisë, ashtu siç kanë thënë edhe ministri edhe ambasadori. Kjo është një metodologji e rëndësishme e cila është përdorur në shumë vende të ndryshme të botës, e cila mbështetet tek ekspertiza ndërkombëtare dhe në dhjetra vjeçar të punës që është bërë në përgjigje të fatkeqësive natyrore në botë. Kështu që është ndjekur pikërisht kjo metodologji në çdo moment. Dëshiroj që të uroj zotin Çuçi, ministrin Çuçi dhe zonjën ekonomi, të cilët me udhëheqjen e tyre aktive kanë punuar gjatë të gjithë kohës, edhe gjatë periudhës së festave të fundvitit, në mënyrë që ky dokument të bëhej gati në kohë rekord, kështu që urime atyre. Familja e Kombeve të Bashkuara ka dhënë kontributin e vet shumë të mirë në këtë çështje dhe po ashtu programi i PNUT-it, i cili ka dekada të tëra eksperiencë pikërisht në këtë fushë dhe më shumë se 17 ekspertë ndërkombëtar dhe shqiptar, të cilët kanë punuar për pjesë të ndryshme të raportit si dhe kanë mbështetur bashkërendimin e punës. Po ashtu, PNUD-i ka mbështetur autoritetet shqiptare në mënyrë që të bëhen disa vrojtime apo sondazhe shumë të rëndësishme në mënyrë që të shikojmë, pra të shiheshin se cilat ishin nevojat. Po ashtu, OBSH-ja kishte edhe ekspertët e vet, duke ndihmuar Ministrinë e Shëndetësisë dhe të Mbrojtjes Sociale, UNICEF-i ka sjellë një ekspert që ka punuar në sektorin e arsimit, po ashtu FAO, që është organizata e ushqimit dhe e bujqësisë, kanë ndihmuar po ashtu edhe UN Women që me trajnimet fillestare që dhe çështjet gjinore të merreshin parasysh gjatë gjithë këtij raporti. Kështu që metodologjia është mjaft e plotë, e shëndetshme dhe sigurisht që ka një arsye të fortë sepse Bashkimi Evropian, OKB-ja, agjencitë e veta dhe Banka Botërore kanë rënë dakord për të punuar pikërisht me këtë metodologji, sepse kjo është vërtetuar që është e saktë dhe e duhur dhe prandaj donim që të bënim të njëjtën gjë edhe në Shqipëri. Më lejoni të them edhe diçka në lidhje me raportin, pavarësisht se do të thuhet edhe më vonë. E para ka të bëjë me parimet që kanë të bëjnë me ndërtimin më të mirë të mundshëm më pas. Pra ideja është që në çfarë do lloj fatkeqësie natyrore, që në indeksin botëror të riskut për fatkeqësi natyrore Shqipëria është në rend të lartë për arsye të përmbytjeve, po ashtu të zjarreve në pyje, por natyrisht edhe të tërmeteve. Ti ndërtosh gjërat më mirë do të thotë që kurdoherë që ka një fatkeqësi natyrore, duhet përdorur kjo mundësi për ta zëvendësuar atë që nuk është më me një gjë më të mirë, me një gjë më të mirë, më të qëndrueshme, një strukturë, ndoshta pra me themele më të mira, pra parimi është të ndërtohet diçka më e mirë se ajo që ishte, dhe këtë si parim do ta shihni në të gjithë dokumentin. The target is not Është e rëndësishme që objektivi të mos jetë vetëm ajo që kishim më parë, të ndërtosh më mirë, do të thotë të shohësh planet e përgjithshme të zhvillimit, të shikoni pra se cilat janë objektivat tuaja si vend, si bashki, që kur të ndërtohen sërish, pra kur të bëhet rindërtimi, të jetë mobilizimi i duhur i njerëzve dhe të arrihet një nivel më i lartë se ai që kishit më parë. Disa parime të tjera shtesë që kanë të bëjnë me rimëkëmbjen janë teknologjitë që janë pikërisht teknologjitë e duhura në procesin e rindërtimit, po ashtu që të siguroni që çështjet mjedisore merren parasysh gjatë punimeve, riciklimi, se si për shembull të gjitha mbetjet, si menaxhohen ato, por edhe që çështjet gjinore merren parasysh gjatë të gjithë procesit të rimëkëmbjes dhe rindërtimit, dhe të mos harrojmë që në qendër të jenë njerëzit, të jenë komunitetet. Kështu që të rindërtosh më mirë si parim do të thotë që të merren të gjitha këto gjëra parasysh. Ndërsa gjëja e fundit që dëshiroj të them tashmë ka të bëjë me uljen e rrezikut të fatkeqësive natyrore. Në korrik të vitit 2019 u miratua një ligj i ri për mbrojtjen civile, ishte një ligj shumë i rëndësishëm dhe ishte e nevojshme në fakt që të përditësohej, por fatkeqësisht tërmeti ndodhi pak shumë shpejt pas korrikut, pra pasi as agjencia dhe të gjitha mjetet tjera nuk ishin, dhe në raport thuhet kjo gjë që agjencitë dhe aktet nënligjore duhet
të jenë pra ekzistuese. Një gjë e rëndësishme është që këtu nuk kemi të bëjmë vetëm me një agjensi të vetme, sepse ulja e rrezikut nga fatkeqësitë natyrore është një gjë e cila kërkon që të gjitha agjensitë në nivele të ndryshme të qeverisë të bashkëpunojnë. Ministritë e linjës duhet mendojnë për uljen e këtij rreziku, pra se si mund të kenë gjithnjë një rezervë mënjan që për arsimin, për shëndetësinë të jenë të përgatitur për ndonjë fatkeqësi që të mund të ndodhë larg qoftë, por edhe zyrat e qeverisjes vendore dhe ata duhet kenë nevojë pikërisht që ta mendojnë këtë gjë që dhe ato të kenë burimet e tyre. Do ta shikoni këtë edhe në raport dhe theksi që është vënë për një plan të tillë për uljen e rrezikut apo riskut nga fatkeqësitë natyrore. E më lejoni që në fund të fjalës time të them që ky raport i vlerësimit të nevojave pas fatkeqësisë natyrore natyrisht që thekson pra nevojat, por ka të bëjë me rimëkëmbjen. Kështu që kur ta lexoni raportin, shikoni ato pjesë që kanë të bëjnë me rimëkëmbjen, sepse kjo fazë rekuperimi rimëkëmbja është shumë e rëndësishme. Faleminderit. Mirëmëngjes të gjithëve. Good morning, everyone. Për të përfunduar këtë raport të rëndësishëm që prezantohet sot. Pas tragjedisë që goditi vendin në nëntor të vitit të kaluar, me kalimin e momentit emergjent, qeveria shqiptare i paraqiti kërkesën këtyre institucioneve për mbështetje për realizimin e vlerësimit të dëmeve dhe nevojave të pas tërmetit. Dëshiroj të falenderoj ministrin Çuçi dhe përfaqësuesit e BE-s dhe UN për bashkëpunimin, profesionalizmin dhe frymën e ekipit me të cilën është punuar për përgatitjen e këtij raporti. Një falënderim i veçantë shkon për zonjën Milva Ekonomi si koordinatoria kombëtare e këtij vlerësimi për drejtimin e një pune shumë dimensionale dhe koordinimin e ekipeve të ndryshme në një kohë shumë të shpejtë. Tërmeti pati pasoja tragjike veçanërisht për familjet që humbën personat e dashur, dhimbje së të cilëve ju bashkuam të gjithë, por ndërkohë shumë sektor përfshi këtu strehimin, turizmin, shëndetësinë, arsimin, transportin, padyshim që mbeten më të prekurit nga kjo fatkeqësi. Pas vlerësimit të dëmeve dhe humbjeve në sektorë të ndryshëm, llogaritet që efektet e tërmetit të jenë të barazvlefshme me rreth 7.5% të prodhimit të brendshëm bruto. Dhe mendohet që si rezultati kësaj ngjarjeje në vitin 2019 ritmi i rritjes të jetë ulur dhe kjo trajektore pritet që të vazhdojë edhe për vitin 2020, pra parashikohet një rritje prej rreth 3.2% krahasimisht me 3.5% që ishte parashikimi përpara se sa të ndodhte tërmeti. Pavarësisht këtij efekti negativ, nëse mobilizimi i granteve dhe kredive nga institucionet e ndryshme ndërkombëtare do të ndodhi në masën që pritet dhe do të implementohet me eficiencën e duhur, mendohet që efekti negativ të balancohet pikërisht nga mobilizimi veçanërisht në sektorin e rindërtimit që sjell procesi i rimëkëmbjes dhe rindërtimit. Vlerësimi tregon që strehimi, pra pasuritë e paluajtshme, dhe turizmi janë aktivitetet që janë goditur më shumë, por dhe sektorë të tjerë si arsimi, shëndetësia, prodhimi privat dhe tregtia. Nga ana tjetër, procesi i rindërtimit në vitet e ardhshme pritet që të sjellë një rritje më të shpejtë të sektorit të ndërtimit. Madje nëse rritja e këtij sektori dhe investimet realizohen me shpejtësi më të madhe, efekti negativ në uljen e prodhimit të përgjithshëm bruto mund të jetë më i vogël se sa ai që neve parashikojmë në këto momente. Efektet e tërmetit pritet të vendosin pozicionin makrofiskal të qeverisë në sfidë, veçanërisht duke marrë në konsiderat që të ardhurat kryesisht nga turizmi, por edhe aktivitetet të tjera tregtare mund të bihen, ndërkohë që shpenzimet për të financuar rindërtimin do të rriten. Gjithsesi, duke pasur parasysh kufizimet në të dhëna, pra limitimet që mund të ketë saktësia e disa të dhënave në raport, duhet kemi parasysh që disa prej shifrave që përmendim, pra edhe në terma të rritjes ekonomike apo deficitit fiskal në raport, mund të jenë subjekt i rishikimeve të mëvonshme. Nëse përpjekjet për rindërtim janë të përshpejtuara dhe krahas fondeve publike ka një përfshirje më të madhe të sektorit privat, kryesisht në sektorin e turizmit, tregtisë apo aktiviteteve të tjera ekonomike, kjo situatë mund të kapërcehet më shpejt.
Në përgjigje të kërkesës së qeverisë në fillim të dhjetorit të kaluar, Banka Botërore shqyrtoi dhe të gjitha mënyrat e mundshme të mbështetjes, duke filluar me analizën e projekteve ekzistuese, ku u pa mundësia e realikimit të disa fondeve si forma më e shpejtë për të ndihmuar zonat e prekura. Në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë, me të cilin jemi duke zbatuar projektin për modernizimin e sektorit të shëndetësisë, janë marrë në studim kryesisht spitalet, ato të zonave të Laçit, Krujës apo të pediatriku, për të parë mundësinë e financimit të rindërtimit të plot apo të pjesëshëm të këtyre spitaleve. Duke patur parasysh aktivitetin sismik, por jo vetëm, Banka Botërore në vazhdimsi ka dhënë asistencë dhe këshilluar qeverit drejt politikave afatgjata në këtë drejtim, duke sugjeruar ndryshime legjislative, institucionale apo edhe mekanizmave financiar, që do të mundësonin përballimin me më pak kosto nga buxheti i shtetit të situatave të ngjashme. Me fillimin e diskutimit të strategjisë së ardhshme të bashkëpunimit midis qeverisë dhe Bankës Botërore, që fillon në mars, pritet që projektet afatmesme me fokus tek klima, mjedisi dhe përgatitja për katastrofat të zënë një vend kryesor duke adresuar edhe problematikën që vihet në dukje në vlerësimin që po prezantojmë sot. Banka Botërore do vazhdoj të mbështesë qeverinë, sikundërse e thash, jo vetëm me projekte që aktualisht kemi në sektor shumë të rëndësishëm strategjik, por e fokusuar kryesisht në projektet mjedisore. Faleminderit. Thank you very much to all of you. We have spoken already, all of us, about the report. Now it's time to look at this report. And I would like to invite për këtë raport që të na flas për të gjitha pjesët e rëndësishme, më të rëndësishme të tij. Dëshiroj t'ju falenderoj në fakt për profesionalizmin që ju keni treguar gjatë këtyre javëve dhe pa punën tuaj dhe të gjithë të tjerëve që nuk janë këtu sot, por që kanë punuar aq fort, ju falenderojmë të gjithëve. Faleminderit dhe mirëmëngjesit të gjithëve, është nder që jam këtu. Nuk e di kë kemi këtu për diapozitivet, por të fillojmë me të parën. Atëherë kalojmë tek diapozitivi i parë. Disa prej këtyre shifrave janë shpërmendur tashmë nga Ministri Çuçi dhe folësit e tjerë. Ne e dim pra të gjithë që tërmeti ndodhi në datën 26 nëntor, po dëshiroj që të përmend dy gjëra kryesore që janë ndikuar 11, janë goditur pra 11 bashki, dhe në veçanti Tirana dhe Durrësi, dhe do ta shikojmë edhe gjatë diapozitive që flasin dhe për dëmet. Një gjë tjetër shumë e rëndësishme është edhe reagimi që është dhënë në emergjencës, jo vetëm i qeverisë, por edhe i komunitetit ndërkombëtar. Qeveria e Shqipërisë pra pati më shumë se 7.000 vetë që kanë ndihmuar, po ashtu edhe kemi pasur po ashtu pra edhe të gjithë komunitetin ndërkombëtar, të cilët kanë ndihmuar 541 personel pra staf nga 12 shtete të BE-s dhe 304 vetë nga shtete jo të BE-s. Atëherë kjo është ajo që ne shikojmë në botën tonë. Ne themi që ndonjëherë fatkeqësitë sjellin edhe mundësi. Pra, ne mund ta shikojmë pikërisht këtë që pas kësaj ne kemi një fazë humanitare. Dhe më pas ajo që ndodh është një bashkëpunim i përbashkët ndërmjet partnerëve ndërkombëtar. Shkrihet pikërisht aspekti kohor dhe ky vlerësim. Pra, mendohet gjithmonë në aspektin afatgjat, në një kuadër të rimëkëmbjes dhe çfarë do të thotë që të jesh rezistent apo i qëndrueshëm, edhe që të ulësh këto rreziqe apo risje që ekzistojnë nga këto fatkeqësi në të ardhmen. Dhe qeveria shqiptare e ka kuptuar metodologjinë dhe synimi ynë është që të arrijmë pikërisht pra tek kjo lloj qëndrueshmërie. Këtu mund të shikoni pra një proces afatgjat. Është menaxhimi jo vetëm i pritshmërisë, por edhe se si do ta trajtojmë këtë çështje dhe si do të ecim përpara.
Kalojmë te diapozitivi tjetër, megjithse patëm një problem, ju lutem na prisni pak. Will basically discuss the instruments that were used. Mund të flas për instrumentet që ne kemi përdorur për të mbledhur të dhëna. E di që nuk kemi shumë kohë, por unë do të vazhdoj atëherë. Pra, me pak fjalë, janë disa instrumente që përdoren për mbledhjen e të dhënave. Kemi pasur një sistem për shembull të teknologjisë së informacionit, po ashtu edhe 4 sondazhe, sondazhen për ndërmarrje, të cilën e kreu Instati, një sondazh për dëmet në banesa, në 3 rajone, dhe këtë e bëri Instati me PNUD-in, edhe një sondazh për hotelet, për ata që po qëndronin në hotele, këtë e bëri PNUD-i, dhe një sondazh tjetër për familjet që qëndronin në çadra, dhe këtë e kreu PNUD-i. Dhe një gjë tjetër shumë e rëndësishme për ne për mbledhjen e të dhënave ishte që të dhënat bazë që na dhanin Stati, tatimet, Banka e Shqipërisë dhe Ministritë e Linjës u përdorën pra për raportin. Atëherë, së pari dëshiroj që t'ju flas pak për këtë diapozitiv. Pra, cilat janë dëmtimet, që do të thot janë dëme të pjesshme ose të plota të aseteve apo të pasurive. Dhe këtu kemi për shembull edhe kosto të papritura për të dhënë të njëjtat shërbime ose funksione. Për shembull, ndodh tërmeti dhe biznesi nuk punon më siç duhet, ose nuk keni më as infrastrukturën me anë të cilës ju kryenit biznes. Kompjuterat për shembull quhen dëm, ndërsa parat që ju humbisni gjatë asaj kohe, deri në momentin që keni nevojë, që keni mundësinë pra që të keni sërish të njëjtin biznes funksional, kjo është humbje e një periudhe të caktuar. Dhe prandaj kemi dëme, kemi humbje dhe më pas kemi totalin e të dyave. Pra këtu ju mund të shihni që 86% e të gjithë kësaj shifre totale që ne vazhdojmë të themi pra, janë 985 milion euro dhe 843 milion janë dëme, pra infrastrukturë dhe asete, ndërsa pjesa tjetër janë humbja në të ardhura. Dhe mund të shihni këtu që ne e kemi bërë këtë vlerësim dhe me qeverinë e Shqipërisë u vendos se cilët ishin sektorët më përparësor: arsimi, shëndetësia, strehimi dhe infrastruktura. Dhe këtu mund të shihni për shembull disa nën sektor, për shembull rrugët, furnizimi me ujë, komunikimi, ndërtesat publike, energjia, ndërkohë që një sektor tjetër është ai i prodhimit, pra që sjell të ardhura, ka biznes, turizmi, kultura, bujqësia dhe po ashtu të rëndësishme ishin këto sektor si mbrojtja sociale, mbrojtja civile. Dhe po ashtu edhe ulja pra e rrezikut që vjen nga fatkeqësitë natyrore. Siç mund ta shikojmë në fakt nga këto diapozitiv, dhe ndoshta kaloj tek pjesa tjetër tashmë. Po të shihen të gjitha efektet për sektor, efektet më të mëdha kanë qenë në sektorin e strehimit dhe më pas kemi ato të prodhimit. Pra 985.1 milion euro ka qenë efekti total, 696.3 milion euro në strehim, 150.5 milion pra prodhimi, 72.4 milion arsimi e të tjerë. Pra ju e shikoni tashmë, i shihni efektet sipas bashkive dhe ajo që thash më parë tregohet edhe këtu, sepse patëm pra tërmet në zonat më të urbanizuara dhe me dendësinë më të madhe të popullsisë, pra Durrësi dhe Tirana, ndërkohë pra që kishim banesa të shumta, por ishte dhe sektori i turizmit. Durrësin e kemi në det, Tirana kryeqyteti i Shqipërisë, kështu që natyrisht pra është e qartë se sa të rëndësishme janë të dyja këto zona. Edhe njëherë këtu shihni pra, a mund të kalojmë tek diapozitivi tjetër? Faleminderit. Pra, këtu shikojmë se si në fakt në Durrës dhe në Tiranë efektet kanë qenë më të mëdhat. Atëherë po të shikojmë asetet fizike të cilat u dëmtuan në sektor të ndryshëm dhe në bashki të ndryshme, edhe njëherë shumica e efekteve, po të shikojmë për shembull Durrësin dhe Tiranën,
dhe kemi pasur edhe 9 bashki të tjera, por në fakt edhe njëherë kemi pasur ndërtesat, banesat që kanë pasur dëmet më të mëdha, pastaj ndërtesa arsimore, ndërtesat shëndetësisë, po ashtu magazina si edhe struktura akomoduese për hotele, bare, restorante, kështu që këtu shihni të gjitha dëmet. Ndërsa këtu interesante është që në fakt 111 monumente kulturore janë goditur nga tërmeti dhe kjo duhet marrë parasysh. Atëherë efektet e tërmetit tek PBB-ja. Pra u tha që ekuivalentja është 6.4% e PBB-s së vitit 2018 dhe 1.1% e PBB-s në humbje. Pra dëmet 6.4% dhe 1.1% në humbje. Pra, rritja ekonomike e Shqipërisë e projektuar do t'jetë 2.4 në 2019 dhe 3.2 në 2020, ndërkohë që mendohej që do t'ishin 2.9% dhe 3.5%. Pra nga 2.9 në 2.4 në 2019 dhe nga 3.5 në 3.2 në 2020. Një gjë tjetër që dëshiroj të them është pra që të shikojmë këtu sektorin publik dhe atë privat. 86 e efekteve, dëmet pra dhe humbjet kanë qenë në sektorin privat. Pasi efektet më të mëdhaja kanë pasur të bëjnë pra me banesat private, megjithatë kjo nuk do të thotë që nuk duhet ketë mbështetje publike dhe në fakt qeveria e Shqipërisë ka treguar një përgjigje fantastike pra me pavarësisht domethënë gjithë dëmeve 17.000 persona të zhvendosur dhe pavarësisht se një gjë është një banesë private nuk do të thotë që nuk ka përgjegjësi shteti. Diapozitivi tjetër, kur flasim për nevojat, çfarë janë nevojat? Nevojat për llogaritën efektet pra që dhe nevojat për rimëkëmbje sipas sektorëve dhe këtu kemi 4 sektor. Pra shikojmë pikërisht asetet fizike, kështu që shihet edhe vlera e rifillimit të prodhimit, e dhënies së shërbimeve, të mallrave dhe shikohet pastaj dhe ulja e rrezikut, e riskeve që tham pra edhe kjo është për llogaritur dhe këto janë pra gjërat më kryesore. Kështu që këtu shikojmë nevojat që janë mbi 1 miliard euro. 1 miliard euro pra duke marrë të gjitha këto gjëra parasysh. Dhe natyrisht edhe njëherë strehimi ka nevojat më të mëdha. Po ashtu shikojmë dhe infrastrukturën, arsimin, edhe ato pra shikojmë nevoja dhe këtu i kemi ndarë në fakt, do ta shikoni këtë gjë edhe në raport. Atëherë po të shikojmë diapozitivin tjetër, këtu do të shikojmë pra nevojat kryesore. Për shembull 74.81% të nevojave kanë të bëjnë me sektorin e strehimit. Pastaj kemi arsimin 8.56% dhe infrastrukturën 5.86% edhe njëherë dursi me sektorin e turizmit, por edhe bujqësia, natyrisht pra gjithë aspektet e ndryshme të trashëgimisë kulturore e të tjerë. Por më shumë se dëmeve këtu dalin edhe sektor të tjerë, si për shembull mbrojtja civile dhe ulja e rrezikut, shëndetësia 1.36%, ndoshta më thjesht infrastrukturë fizike, po mund të jenë nevojat e mëtejshme që do të duhen për të ulur riskun apo rrezikun. Dhe kjo është e rëndësishme kur flasim pra për atë qëndrueshmërinë afatgjat. Kështu që në këtë vlerësim pra të nevojave ne flasim pikërisht për rimëkëmbjen dhe krijohet ajo që është pra kuadri i gjerë për rimëkëmbjen dhe kemi menduar që kjo të jetë në 2 parime. Pra BBB-ja që është në fakt qasja e rindërtimit më të mirë, pra ndërtimet që do bëhen tani të jenë më të mira. Dhe mendojmë për 3 gjëra, që të sigurohet një rindërtim miqësor me mjedisin, pra mendojmë për qëndrueshmërinë, eficiencën e energjisë, por edhe
pikërisht vend banesa të cilat janë të aksesueshme dhe një qasje në qendër të së cilës të jetë individi. Dhe natyrisht këtu përfshira sociale është shumë e rëndësishme edhe këtu segment të ndryshëm të shoqërisë janë ndikuar. Por edhe pjesëmarrja e komunitetit është një qasje shumë e rëndësishme sa i përket asaj që ka të bëjë me individin në qendër, si edhe rindërtimet në mënyrën më të mirë të mundshme, duke u dhënë pra të gjithëve mundësinë që të tregojnë rezistencë në kuptimin e së ardhmes, pra qëndrueshmëri, si për gratë, burrat e të gjithë. Dhe tani flasim edhe një herë, pra në qendër të planit të rimëkëmbjes kemi në fakt pikërisht uljen e rrezikut nga fatkeqësitë natyrore. Ne duam që ky koncept të kuptohet mirë sa i përket kuadrit ton, po flasim pra për qeverisje të qëndrueshme, për përmirësimin e politikave dhe kapaciteteve institucionale në menaxhimin e rrezikut në të gjitha nivelet e mundshme. Ndërkohë që elementi i dytë ka të bëjë me planifikimin e qëndrueshëm, me nevojat për përshtatjen e kotave bashkëkohore të ndërtimit dhe që këto të jenë antisizmike. Ndërkohë që ulja e rrezikut duhet jetë pra pikërisht me anën e parimit të BE-s për subsidiaritetin, bashkërendimin, këndvështrimi gjinor dhe ndonjëherë këto janë ato sfidat më të mëdha. Pra për ta pasur sërish këtë momentum. Si edhe parandalimi i diskriminimit të çfarëdo lloji qoftë ai, pra që të tregohemi ashtu siç duhet, pra në mënyrën e duhur dhe të qëndrueshëm me të gjitha këto aspekte. Kaq kisha unë për të thënë, faleminderit. Can we go back to the slide actually on the... Në fakt, a mund t'i kthehemi diapozitivit që ka të bëj me sektorët? Po, faleminderit. Faleminderit, Natalia. Ishte vërtet mbreslënëse që ta ndiqnim prezantimin tuaj. Tani kemi kohë për pyetje. Ndaj do t'ju lutesha që të prezantoheshit përpara se të bënit pyetje. Atëherë ju e keni mikrofonin, kështu që mund të vazhdoni. Meqense jemi gazetar, unë kam dy pyetje. Unë quhem Fatos Çoçoli nga Euronews Albania. Kam dy pyetje për zonjën Rodriguez. Së pari, ne jemi një medium në terren. Ne takohemi me njerëzit dhe njerëzit ankohen. Dhe kohët e fundit ka pasur njerëz që thonë që ekipet e verifikimit nuk kanë shkuar tek shtëpitë e tyre të dëmtuara. Pyetja ime është, mos është dëmi edhe më i lartë se sa kaq? A keni përllogaritur ju ndonjë marzh të pranueshëm gabimi? Dhe pyetja ime e dytë është, në bazë të sasisë së dëmit dhe të dhënat vendore, sa kohë do të duket? Sipas përvojës tuaj, pra ne do duhet jemi të përgatitur. Sa kohë do të na duhet? Edhe ndonjë pyetje tjetër, ju lutem? Mariana from News 24. I actually have a question. News 24, I have a question for you, Minister Ciucci. You just reconfirmed just a few minutes ago the figure that Prime Minister Edi Rama made public. Mos ndoshta kjo është një shifër e fryrë për të shkuar në konferencën e donatorëve, e cila do të mbahet në datën 17 shkurt dhe për të kërkuar sa më shumë ndihmë në këtë konferencë. Faleminderit. Rëvlirële i ABC News. Një pyetje për sa i përket rritjes ekonomike. Ju thatë që do të kemi një shkim të rritjes ekonomike për 2019, por edhe për 2020. Pritet kemi impakt në vitet në vijim dhe si mund të ulet efekti gjatë këtyre viteve. Po përgjigjem e parë atëherë për pjesën
e pyetjes që u drejtua drejt për drejt dhe pastaj po e le ekspertëve për të dy pyetjet që kanë bënë më shumë me raportin. Atëherë, siç u tha nga të gjithë pranishmit tu, ky është një raport që është bërë nga ekspertët më të mirë që janë sot në botë dhe që merren me raportet kësaj natyre. Është bërë me një metodologji tashmë të konsoliduar që përdorin 3 organizatat, pra Bashkimi Evropian, Agjencitë e Kombeve të Bashkuara dhe Banka Botërore, për vlerësimin e dëmeve dhe nevojave pas fatkeqësive dhe të garantojë që është një produkt tërësisht profesional. Siç e tham, dëmet janë 985 milion edhe disa bishta të vegjël, ndërsa nevojat janë diçka më tepër, janë mbi 1 miliard, pra janë 1.07 miliard nëse s'gaboj, që tregon që atë që tha dhe ekspertja, që e thanë edhe përfaqësuesit e organizatave këtu, që kur vjen puna për rikuperimin, për rimëkëmbjen, rindërtimin, sigurisht që nevojat do jenë më lartë se sa dëmet. Kryeministri ka thënë janë rreth 1 miliard mund të shkojnë dëmet, sigurisht ai është kryeministri i vendit, ai ka qenë gjithmonë i informuar për ecurinë e punës që bënin ekspertët dhe asnjëherë nuk ka dhënë një shifër, gjithmonë ka thënë që parafërsisht mund të shkojnë kaq, sepse dhe në momentin që ka thënë kryeministri të dhënat paraprake ekspertët i kishin nxjerr edhe përpunuar, kështu që besoj se ajo nuk ishte thjesht një dëshirë e kryeministrit kur ka shprehur një shifër të tillë, por ishte një ndjeshmëri që ai ka marrë pikërisht nga ekipi i madh i ekspertëve. Ju thash janë mbi 60 ekspertë që janë përfshirë këtu, më shumë ndërkombëtar, për të dhënë pak a shumë një shifër të përafërt. Por asnjëherë askush, as kryeministri, as nga organizatat dhe as nga qeveria nuk ka dhënë shifra dhe nuk kemi spekuluar me shifra gjatë procesit të nxjerrjes dhe kalkulimit të dhënave deri më sot që ne flasim, që janë të dhënat përfundimtare të certifikuara nga të gjithë aktorët që kanë marrë pjesë në bërjen e këtij raporti kaq të rëndësishëm. Faleminderit.